zbulohet kura magjike, jo vetëm e pasur me proteina, por gjithashtu do t'ju ndihmoj të humbisni peshë, ja se si të ulni presionin e gjakut dhe sheqerin e lartë me një antidiabetik natural. Keni dëgjuar ndonjëherë për lupinat dhe efektet mahnitse në organizmin e njeriut? Ato i përkasin familjes leguminoze dhe kanë origjinën shumë të lashtë, aq shumë sa arkeologët i kanë gjetur ato brenda piramidave egjiptiane dhe në varet e majave. Ato ishin të njohura nga grekët dhe romakët, aq sa u përmendon në veprat e Hipokratit dhe në letrat e Horace. Përfitimet: ushqyese, energjike, si dhe përshpejtojnë tretjen, parandalojnë kapsllëkun, ndihmojnë në përhapjen e mikroflorës tek zorët, ulin kolesterolin e keq në gjak, si dhe ruajnë funksionimin e sakt të sistemit kardiovaskular. Ato mbajnë në kontroll presionin e lartë të gjakut, luftojnë diabetin dhe rezistencën ndaj insulinës. Ndihmojnë të humbisni peshë pasi të ngopin shpejt dhe mund t'i përdorni mirë në çdo dietë. Lupinat janë shumë të pasura në proteina, pasi mund të krahasohen me mishin dhe vezët. Bima jep elasticitet në indet e lëkurës, duke parandaluar plakjen dhe formimin e rrullave. Për shkak të shijes së tyre të fortë të hidhur, ato nuk mund të gatuhen tradicionalisht, por mund të zihen dhe më pas të mbahen në ujë dhe kripë për të paktën 3 orë përpara se të konsumohen. Mielli i lupinës, i përdorur gjerësisht nga intolerantët e glutenit, mund të përdoret për përgatitjen e bukës, makaronave, biskotave, qofteve të viçit, salçiçeve, mishit të konservuar. Mielli i tyre është i pasur me proteina, mund të përzihet me produkte të pjekura dhe bukë në sasi prej 10 deri në 30% për bërësit. Një gotë miell lupin, 200 ml qumësh, një domate, gjysmë qep, rigon, vaj dhe kri për shije, përgatitje. Pritini domate në copa dhe coptoni qepën, shtoni pastaj qumështin dhe miellin e lupinës duke i përzier mirë me një rahje për të shmangur formimin e gungave. Pritini domate në copa dhe coptoni gjithashtu dhe qepën. Në njën, shtoni qumshti dhe mielin e lupinës duke i përzir mirë me një rahje për të shmangur formimin e gungave. Shtoni më pas qepët dhe domatet, gjithashtu dhe pak rigon, duke i përzir bashk. Zjejni për 30-20 minuta. Në gjysmën e gatimit, ktheni omletën në mënyrë që të gatuhet në mënyrë të barabartë edhe nga ana tjetër.